mandati i tretë duke qenë njëri dhe që është për herë të parë dhe në vazhdim të dy mandateve të tjera, përveç se konsumit në normal që të jep pushteti, sigurisht që ka dhe sfida të tjera të mëdhaja me cilat duhet të përballohesh tashmë. Pra në qoftë se, si temin mandatin e parë, apo edhe në të dytin kemi pasur justifikime për si e gjetëm, si e bëmë, në mandatin e tretë ti matesh pothuajse vetëm me vetë vetën. Dhe sigurisht që është një mandat me sfida të vështira, por që besoj që më mënyrën se si e kemi filluar dhe me buxhetin që sapo aprovuam, besoj që jemi në rrugën e duhur për të zgjidhur disa nga ato sfida që ne konsiderojmë të rëndësishme në këtë mandat të tretë dhe në këtë vijimësi të një viti që s'ka për të qenë aq i lehtë, edhe nga ana ekonomike, po edhe nga ana sociale, sepse pandemia vazhdon. Por gjithsesi besoj që jemi në rrugën e duhur për përballimin e atyre dy sfidave të mëdha me të cilat u përballën vitin e kaluar, pra jemi pothuajse në përfundim të procesit të rindërtimit nga pasojat e tërmetit, jemi në rrugë të mbarë për përballimin e pandemisë. Kemi një vaksinim edhe pse nuk është në shifrat që mund të jetë mesatare europiane. Numrat që kemi sot në për spitale dhe numrat e rëndë, sigurisht që na bëjnë na japin një lloj optimizmi që ekonomia do ta ruaj trendin rritës. Duke pasur parasysh tremujorin e tretë të këtij viti dhe parashikimin për të gjithë këtë vit, që ishte një vit shumë i vështirë, që mendohet të jetë mbi 4%, dhe siguria që marrim nga statistikat që na jepen në letra dhe për vazhdimin e vitit që vijnë, mbështetur në një buxhet tashmë të aprovuar, do kemi një rritje ekonomike mbi 4% edhe në vitin tjetër dhe mendohet që ky të jetë një trend i qëndrueshëm dhe në vitin 2023 dhe në vitin 2024. Kjo që shikoni tregon që jemi në ana ekonomike do të jemi në një lundrim të qetë. Okej.